Kush është avokatja e cila dyshohet se është përfshirë pra në këtë rrjet trafiku droge? Për këtë, por jo vetëm, do të bezvedoj me zonjën Elierta Miftari, avokate. Avokate Miftari, përshëndes. Përshëndetje. Paraprakisht doja dija një profil të avokates së dyshuar si pjesëmarrëse në këtë rrjet trafikimi droge. Atëherë, faleminderit për gjitha për ftesën në programin tuaj. Paraprakisht në lidhje me profilin pikërisht të koleges, me sa dihet jemi në dy qytete të ndryshme, në vende të ndryshme të Italisë, sepse kolegja ushtron profesionin e saj në qytetin e Perugjës, ndërkohë që nga Milano, por nga informacione, domethënë është një kolege e njohur dhe mirë njohur me ndërhyrje dhe në rastet themi të njohura që kanë bërë në mediat italiane, si gjithashtu gjenden themi informacione mbi të gjenden intervistat të saj edhe në YouTube në vitet e kaluara. Të themi që është një penaliste e njohur sigurisht në vendin ku ushtron profesionin e saj. E njohur edhe e suksesshme me sa munda të lexoj. A ka pasur më herët hetim apo akuzë ndaj saj për rastet ngjashme? Me sa kam ndjeni, jo, dhe me sa raportojnë dhe mediat sot, besoj që po të kishte pasur dhe në të kaluarën dyshime të këtilla ose hetime ndaj saj do të kishte dalë me siguri dhe në lajmet e sotme. Faktikisht pak a shumë të gjitha mediat kryesore të Italisë e raportojnë lajmin. Në përgjithësi kur gjendet I hetuar një avokat, sidomos për raste për vepra relativisht të rënda, lajmi bën akoma dhe më buj se në rastet kur themi I dyshuari për veprën kriminale është një qytetar I thjeshtë. Qartë. Me atë që ka dalë në pa, e kam fjalën për informacionin këtu në Shqipëri, thuhet se avokatja e njohur ka qenë ndërmjetëse për çuar mesazhe nga brenda edhe jashtë burgut. Madje ka krijuar një lloj komploti fals për të lecuar pozitat e klientit të saj. Mediat atje çfarë kanë nxjerrë në dritë, avokate? Atëherë, mediat pak a shumë lajmi është I raportuar njësoj në të gjitha mediat, pak a shumë me të njëjtat detaje, ndërkohë që në mediat lokale të Perugjës gjenden disa informacione më shumë. Nuk është se janë shumë, domethënë për momentin flasim për një vepër që deri në këtë moment ka qenë hetime. Tani është bërë notifikimi I lajmërimit për mbylljen e hetimeve paraprake, kështu që normale nuk dihen shumë informacione, por me sa raportojnë mediat italiane, kolegja duhet të ketë transmetuar pikërisht informacione, mesazhe, më mirë të themi, nga organizatorët e grupit të strukturuar kriminal nga Shqipëria kundrejt personit të arrestuar që është klienti I saj, po kështu dhe anasjeltas. Plus raportohet që me sa duket ka pasur nga ana e grupit kriminal në Shqipëri për bërë nga qytetar shqiptar thuhet, ka pasur edhe sugjerime mbi aktivitetin penal të avokates në mënyrë që të lehtësoheshin, të themi, rrethanat, të lehtësoj pozita e zotrisë, domethënë dhe zotrisë Korezi, që është ristoratori I arrestuar në Foligno. Me sa duket, pikërisht kjo groposja e 2 kileve të kokainës bënte pjesë, ishte një nga këto sugjerimet edhe nga banda për ta lehtësuar pozitën e zotrisë Korezi, domethënë për të lehtësuar pozitën e tij juridike, themi. Ndërkohë që pritet që seanca në procesin e tij do të jetë në datë 7 maj.
Qartë. Avokatja në momentin që flasim është ndaluar? Jo, është e hetuar në gjendje të lirë, me sa raportojnë mediat. Qartë. Avokate, ju e njini mirë këtë fush, madje e shikoj që jeni shumë e kujdesshme kur flisni për një kolege dhe në fakt kështu do të bënim të gjithë. Por të lutem, besoj se është me interes të na shpjegosh sa e lehtë apo e vështirë është të hetosh një avokate, e cila e njeh mirë ligjin, Jam gjithmonë e kujdesshme si kur flitet për një avokat, ashtu dhe kur flitet për një qytetar të thjesht. Më vjen në mend në këtë moment sepse ndodhen, domethënë, situata evolvojnë në një mënyrë domethënë të ndryshe nga ç'ishte hipotizuar në ato momentet e para kur doli ai lajmi i famshëm mbi arrestimin e Elsa Lilës, që një nga ato intervistat që mu kërkuan atë moment për të spjeguar pak a shumë cilat ishin konsekuencat, cili mund të ishte dënimi që do të merrte. Dhe edhe në atë rast u tregova shumë e kujdesshme pikërisht duke spjeguar që flasim për hetime. Hetimet nuk janë shpallje fajësie, shpallje normale jo pa fajësie, nuk janë shpallje fajësie. Do të zhvillohet një proces, do të verifikohen përgjegjësitë e secilit në proces dhe pastaj do ta vendosi drejtësia në shkallë të parë, të dytë edhe në të tretë nëse do jetë e nevojshme. Nga kjo lind kujdesia ime, sidomos pastaj kur flasim për personazhe të famshme, ta quajmë kështu si Elsa Lila, që pastaj sa duket doli e pafajshme në mos gaboj, dhe aq më shumë për kolegë sepse është shumë i rrezikshëm, domethënë lajmet të tilla janë shumë të rrezikshme për reputacionin